Ndërsa na ndajnë vetëm pak javë nga nisja e madhe e Big Brother VIP Albania 5 më 20 dhjetor tashmë është kristalizuar lista e personazheve që pritet të bëhen pjesë e shtëpisë më të famshme në Shqipëri. Bazuar në burime të ndryshme, emrat më të lakuar që pritet të ndezin debatet janë dyshja ish moderatoreve Enxhi Nasufi dhe Neada Muçaj, të cilat përfliten se do të hyjnë pas një konflikti të bujshëm mes tyre. Lista vazhdon me emra të njohur të ekranit dhe muzikës. Kristi Lamaj, këngëtar, Hilda Kërtalli, Rene Refo, Vitmar Basha, këngëtar dhe instrumentist, Robert Aliaj Dragot, artist i njohur dhe baba i ish finalistit Kristi, Angela Martini, modelja e famshme, ndonëse mbetet një emër me pikëpyetje për shkak të jetesës luksoze. Eugene Plovishti, aktor i humorit në Portokalli. Ardi Murataj, moderator, Sabina Mete, moderatore, Ina Pashullari, moderatore, Lore, Lorela Karoshi, këngëtare, Valer Kolnika, ish banor i Big Brother të thjeshtë, Kleoniki Deli Jorgji, modele dhe ish miss, Jori Mersini, merret me fushën e imobiliarëve. Një moment prekës i kësaj liste mbetet emri i këngëtarit të ndjerë Shpat Kasapi, i cili ishte konfirmuar zyrtarisht nga Top Channel si banor i këtij edicioni, por fatkeqësisht u nda nga jeta pak ditë para se të niste spektakli. Nëse klikoni mbi butonin subscribe, do t'ju shfaqen të gjitha publikimet tona. Ju ftoj t'i bëni subscribe kanalit, të pëlqeni videot dhe të lini komentin tuaj.